Kemi mbërritur tani në hapësirën e intervistës. Kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio zotin Premto Gogo, ekspert i çështjeve zgjedhore, njëherësh edhe kryetari i KRIK Albania. Zoti Gogo, mirë se erdhët. Mirë se vjen dhe faleminderit për ftesën. Do të flasim në fakt në këtë hapësirë për reformën zgjedhore. Doja ta nisja këtë bisedë në studio lidhur me deklaratën që kryeministri Edi Rama ka dhënë gjatë ditës së sotme se reforma zgjedhore do të mbyllet brenda këtij viti me pjesëmarrjen e atyre që duan të jenë pjesë, duke nënkuptuar në një farë mase se Partia Demokratike, në fakt opozita e bashkuar, do të jetë jashtë kësaj tryeze. Si e keni parë këtë deklaratë? Në fakt nuk është se ka ndonjë ndryshim nga deklaratat edhe të mëparshme, qoftë edhe para një muaji, qoftë edhe para procesit 30 qershorit. Palët duket se janë instaluar në skalionet e tyre dhe ka një mungesë të qartë të maturisë të tyre. Ajo që është e domosdoshme është që ka nevojë për dialog. Palët duhet të komunikojnë dhe më pas kanë forma të tjera pastaj se si mund t'i trajtojnë çështjet me radhë. Ajo që duhet vënë theksi është që tashmë ky proces i 30 qershorit dhe rezultati i fundit për mos hapjen e negociatave është një përgjegjësi e qartë e klasës politike. Jo thjesht e majorancës, por e gjithë klasës politike, sepse ato detyra kanë qenë aty dhe ne që e ndjekim në përgjithësi gjithë zhvillimet demokratike dhe politike në vend, e dim që nuk është se meritoi, nuk është se ishin detyrat e përmbushura, përkundrazi, ka pas një vullnet të qartë ose më saktë një vullnet politik i cili ka kundërbalancuar një qasje pozitive e cila do të sillte një përshpejtim të procedurave për të çelur negociatat sa më shpejt dhe sigurisht për të rritur cilësinë e demokracisë në vend, sepse thelbi është cila është demokracia që ne gëzojmë sot. Procesi i 30 qershorit vuri në fakt jo thjesht që u bën në mënyrë të njëanshme, që tashmë dihet, por evidentoi një sër probleme të mëdha, probleme me qasje shtetformuese, që është në fakt thelbi i problemeve madhore me të cilat përballet shoqëria jonë dhe demokracia në Shqipëri. Probleme që sillen me zbatimin e ligjit, me sillen institucionale, me mos funksionimin e institucioneve, me vullnetin individual, përposta politik që prevalon mbi zbatimin e ligjit, kështu që të gjitha këto element sollën atë proces, sollën precedent shumë të rrezikshëm, ajsa KRIK, që unë përfaqësoj së bashku me organizatat që kanë vëzhguar procesin e 30 qershorit dhe që kanë dalë me një qendrim publik në fund të gushtit, e kanë quajtur këtë një proces i cili nxjerr domosdoshmërinë të paktën për procesin zgjedhor. Për hir të precedentëve antiligjor të krijuar, e zhbëri kodin dhe gjithë procesin zgjedhor, pra çdo proces i nesër ka tashmë përpos bazës ligjore ka dhe precedentet e krijuar antiligjor. Çfarë thotë që vullnetet politike mund të manipulojnë sërish. Prandaj ajo që është domosdoshme, që ne e kemi theksuar në atë qendrim, por edhe sot është që palët duhet të ngrihen në nivelin e duhur, dhe këtu e kam fjalën për dy partitë kryesore, Partinë Demokratike dhe Partinë Socialiste, dhe sigurisht liderët e tyre, dhe të pranojnë kostot e deri tanishme që kanë shkaktuar këto procese të njëanshme. T'i pranojnë me ato kostot oportune të tyre dhe tashmë të ulen me së bashku dhe sepse e vetmja rrugë për t'i dhënë zgjidhje këtij ngërçi dhe kësaj krize politike, e cila është e thelluar dhe thellohet gjithnjë më shumë, është vetëm nëpërmjet dialogut dhe rrugës institucionale. Rrugë tjetër nuk ka. Demokracia shërohet me demokraci. Por ajo që është shumë e domosdoshme dhe që evidentohet tashmë është që politika e deri tanishme e gati 10 viteve mbas ndryshimeve të Kushtetutës së 2008-s dhe deri më sot, e cila u bazuar mbi filozofinë e balancimit të peshës politike pozit-opozit ose majorancë-opozit, dështoi. Pra kemi kriza ciklike dhe këto sollën që ai denatyrim i normave kushtetuese, duke hequr qytetarin në qendër që është në qendër të gjithë të drejtave dhe lirive kushtetuese, si kundër parashikon Kushtetuta e 98-s. Ajo e 2008-s nuk ka më qytetarin, ka partinë politike në mes. Pra e gjitha kjo, duke sjellë dhe pastaj ndërmarrjen e reformave thjesht bazuar mbi balancën e dy partive të mëdha, PS, PD, thjesht kanë prodhuar gjithë këto probleme që tashmë nuk premtojnë më as edhe një gjë pozitive. Përkundrazi, rreziku i përsëritjes është eminent gjithmonë më shumë. Çka do të thotë që shtrohet domosdoshmëri, përfshirja e të gjithë aktorëve.
e gjithë aktorëve jo vetëm politik, por veçanërisht të shoqërisë civile, dhe këtu kam fjalën jo vetëm për organizatat të shoqërisë civile që kanë një ekspertizë të kualifikuar, por edhe të qarqeve akademike, individ, ekspert e tjerë, për të realizuar procesin e reformës zgjedhore. Atë proces të shumë premtuar nga klasa politike pre vitit 2013 me nxitjet dhe nismat që ne kemi marrë dhe në vazhdimsi, por që në fakt kanë dështuar pikërisht për këtë gjë. A mendoni se është momenti i duhur në fakt për të ndërmarrë reformën zgjedhore? Dim që është një nga kushtet e vendosura, por duke patur një krizë ndoshta kaq të thellë politike dhe një refuzim nga ana e opozitës bashkuar për t'u bërë pjesë kësaj reforme. Mendoni se duhet pikërisht të fillonte tani reforma zgjedhore? Shiko, mendoj se palët duhet të heqin dorë nga e shkuara. Kur them nga e shkuara kam këtu parasysh qëndrimet e të shkuarës. Pra duhet bënë më tolerant në qëndrimet që kanë pas ndaj njëri tjetrit dhe duhet të vënë të ardhmen e shoqërisë, të ardhmen e demokracisë, të ardhmen e shtetit demokratik dhe të kësaj demokracie tranzitore, nëse do të vazhdoj kështu edhe 10 vite të tjera apo 30 vite të tjera, sepse nuk janë pak 30 vite, apo klasa politike përfshirë dhe gjithë shoqërinë, pra të themi gjithë elitën e shoqërisë do ta kaloj këtë ngërç që është një krizë e madhe dhe në këto momente në fakt vendosen edhe baza të shëndetshme për sa i përket pikërisht krizat e mëdha prodhojnë nga ndonjëherë edhe formula ose një lloj revolucioni në superstrukturë që më të qëndrueshme për shoqëritë. Kështu që absolutisht që reforma zgjedhore në këtë moment konkuron në domosdoshmëri dhe në prioritet reformën për drejtësi. Pra reforma e drejtësisë ka qenë gjatë gjithë këtyre viteve, nga 2014 dhe deri më sot, reforma kryesore, më e rëndësishme, që është pranuar nga gjithë palët dhe nga gjithë partnerët tanë ndërkombëtar. Tashmë me të njëjtën valencë ka dhe reforma zgjedhore. Sepse sigurimi i reformës në drejtësi, pra suksesi i saj, por edhe i proceseve të tjera të rëndësishme, nuk mund të arrihet pa patur një mazhorancë, një parlament legjitim, e cila sigurohet nga një proces zgjedhor me integritet. Dhe në fakt, në procesin zgjedhor, në përgjithësi në diskutimet që bëhen në studiot televizive, apo edhe në perceptimin e gjerë, mendohet se është dita e votimit. Jo, nuk është ajo. Nuk është as një muaj fushat, nuk janë as 3 muaj që ngrihet NKZZ, por është gjithë integriteti i procesit zgjedhor në kupton çdo ditë, çdo sjellje të mazhorancës, të opozitës, të gjithë aktorëve, të cilat sigurojnë që vullneti i qytetarit do të ngelet i pacënuar. Dhe kur themi pacënuar, përfshirë këtu dhe interesat, përfshirë këtu edhe vënia në kushtet e mbjetesës që detyrojnë në një formë apo në një tjetër qytetarin që ta orientojnë votën e tyre. Dhe sigurisht në një situatë të tillë, e cila është nga shembujt par excellence të korrupsionit zgjedhor që është implementuar në vazhdimsi nga procesi në proces dhe është përmirësuar në shkallën më të lartë të mundshme, për fat të keq, është evidentuar që ditën e zgjedhjeve nuk monitorohen dhe nuk evidentohen absolutisht ose shkelje fare të parëndësishme ose dytësore. Në fakt, shkeljet kanë qenë më parë dhe në raportin që ne do të nxjerrim këtë javë, dhe jo më kot e kemi po themi anashkaluar pasi qëndrimi politik u dha në fund të muajit gusht, ndërkohë që raporti u la të diskutohej mbas marrjes së përgjigjes së negociatave dhe mbas opinionit të Venecias, sepse gjithçka për procesin e 30 qershorit u lidh ligjshmëria e tij ose jo u lidh me dekretin e presidentit. Nuk është thjesht kjo. Ajo çka është e rëndësishme për një proces është se si do ta adresojmë shoqëritë e maturuara këtë, si do t'i adresojmë këto probleme në mënyrë që ne të sigurojmë një proces të shëndetshëm për qytetarët dhe për organe që nesër që do legjitimohen dhe do të shërbejnë qytetarëve. Dhe nga pikërisht për të shmangur këtë lloj qasje dhe duke pasur qëllim kryesor adresimin e problematikave, raporti i cili është themi disi voluminoz dhe shikon se si janë sjellë institucionet, administrata zgjedhore, vetëm trupa e KQZ-s me gjithë administratën e KQZ-s, por dhe administratat e niveleve të dyta dhe të treta, por dhe aktorët e tjerë, Ministria e Brendshme me përgatitjen e listave, bashkit apo ministritë e tjera me task force-ën për ndalimin e shpërdorimit të burimeve shtetërore etj. Dhe ajo që vjet re është që për fat keq ka një mos zbatim total, një pandjeshmëri totale të
ndaj zbatimit të ligjit, ndaj respektimit të drejtës së qytetarit për të votuar i lirë dhe i pandikuar. Me që se po e prekim në bisedën tonë, në fakt 30 qershorin si një proces të jetë rëndësishëm edhe që ka kryuar një precedent në fakt në demokracinë shqiptare. Një nga kushtet e vendosura nga Bundestagu është edhe ligjshmëria e këtij procesi me një vendim të gjykatës kushtetuese. A mendoni ju se ky proces pra 30 qershorit do ta kalonte klasën në gjykatën kushtetuese pasi ajo të ngrihet? Ky është një diskutim i gjatë që ka përfshirë gjatë gjithë këtyre muajve ekspert nga më të ndryshëm e tjerë. Ne jo pa qëllim, pavarësisht se jemi organizata më me përvojë dhe që kanë ndjekur në mënyrë të pandërprerë nga viti 2012 reforma zgjedhore, të gjitha proceset, jo vetëm zgjedhore, po KQZ në mënyrë të vazhdueshme, reforma zgjedhore, çdo proces politik institucional që ka afektuar drejt për drejt ose jo proceset zgjedhore. Ne kemi qëndruar në hije për ta shmangur këtë. Ne duhet të mësohemi që të respektojmë verdiktin e institucioneve, pavarësisht ekspertizës sonë si organizat apo times personale në qasjen që ne kemi, por ajo që duhet të pranojmë është që për këtë duhet shprehet institucionet, duhet shprehet gjykata kushtetuese dhe pavarësisht efekteve që do të vinë më pas, shoqëria duhet të tregohet e gatshme të adresojë problemet e tjera pavarësisht kësaj pjese. Kjo është arsyeja edhe pse ne po e vëmë theksin me publikimin e këtij raporti për të risjellë në vëmendje domosdoshmërinë e reformës zgjedhore, që tashmë është bërë kryefjala dhe e partnerëve ndërkombëtar, si kundër ju thatë, jo vetëm thjesht e deklaratës nga Bundestagu gjerman, po edhe e partnerëve të tjerë. Dhe ç'është më e rëndësishme, të sigurojmë gjithëpërfshirje në këtë reformë zgjedhore. Jo ndryshe nga çfarë ka ndodhur. Këtu doja të ndalesha tek gjithëpërfshirja. Tham edhe më herët se nga opozita e bashkuar kemi një lloj refuzimi. Ata kanë një tjetër propozim, por do ta prekim pak më vonë. A mendoni ju se nëse reforma zgjedhore do të bëjë ashtu siç ka deklaruar sot kryeministri deri në fund të këtij viti dhe me ata që duan në fakt të marrin pjesë në këtë tryezë, a mendoni se do të vlerësohej vërtet ose do të pranohej nga ndërkombëtarët si një reformë e ndërmarrë prej vërteti? Të them të drejtën, para se të jap një konstatim për këtë deklaratë të kryeministrit, të cilën unë e shoh thjesht në nivelin politik dhe jo nga pikpamja e asaj përmbajtjes se çfarë kemi në vetvete në këtë proces të reformës zgjedhore, përfshir edhe denatyrimin e komisionit pas majit të këtij viti. Pra ku ul numri i komisionerëve, i antarëve të komisionit dhe ku u prezantua individ, pra deputet nga pakica parlamentare. Në praktikën e shëndetshme demokratike të adresimit të çështjeve të problemeve zgjedhore, ka qenë një qasje të paktën minimaliste, por të paktën e pozit-opozit. Dhe askush nuk ka, edhe kur ka pasur incidente politike, kur ka pasur një lloj prepotence nga mazhoranca, qoftë kur ka qenë PD-ja në pushtet apo qoftë tani që është Partia Socialiste, dhe kanë kërcënuar njëri tjetrin për të shkuar qoftë me referendum, qoftë për të prekur ligjin zgjedhor në mënyrë të njëanshme, kanë qenë të nivelit politik dhe janë tërhequr, sepse e kanë ruajtur këtë qasje të përbashkët për të siguruar një produkt që vjen nga të gjitha palët politike, sepse është thelbësor dhe në mënyrë absolute nuk mund të sigurojë asnjë gjë të shëndetshme. Pavarësisht një vullneti pozitiv që mund të shënojë në procesin zgjedhor të radhës. Por në këndvështrimin afatgjatë të një demokracie të shëndetshme, kjo absolutisht që është e papranueshme. Për të mos folur për këtë lloj komisioni, i cili bashkëdrejtohet tashmë, them drejtën, unë i respektoj absolutisht individët që kanë deputet, por cilën parti ata? Vullneti i tyre, cilën parti përfaqëson? Ku janë votuar ata dhe cilën pjesë, sepse pavarësisht se sa funksionojnë partitë politike, që është problem vete, financimi, demokracia e brendshme e partive politike, funksionimi i brendshëm i partive politike, i forumeve e tjera. Kjo është një çështje më vete që kërkon diskutime edhe tashmë njihen problematika dhe kjo është një gjë shumë e mirë që edhe është vënë theksi që edhe kjo do të adresohet në reformën zgjedhore, të paktën e shpremtuar, por këto parti politike janë votuar dhe përfaqësojnë kategori apo qytetar. Dhe çfarë do të thotë që partitë politike sillin vullnetin e qytetarëve në fundit, pasi e konsultojnë me ata. Ne kemi haruar, kemi humbur thelbin nga nis, cilat janë partitë politike, që janë këta antar komisionesh që dalin aty, kë përfaqësojnë. Çfarë do të thotë që jo vetëm kjo, dhe këtë e di dhe mazhoranca, sepse në mbledhjen e 7 majit, por media besoj, sepse situata ka qenë shumë e ngarkuar në atë kohë dhe shumë element kanë lëvizur, bashkëkryetari socialist i komisionit, zoti Damian Gjiknuri,
ka premtuar që brenda një koriku do të merreshin të gjitha reformat kryesore, por asnjë gjë nuk do të aprovojë pa dhënë okej Partia Demokratike. Që ishte një fyerje edhe për opozitën parlamentare, po çdo të thotë kjo. Kjo është e njëjta gjë me qasjen që ka pasur deri më sot, kur ne kemi kërkuar që në krye të erë, sa herë ka pas proces reforme zgjedhore, që të sillet në radhë të parë vullneti politik i palëve. Vullneti politik i cili ka mbledhur edhe këndvështrimet dhe kontributet e gjithë aktorëve të tjerë. Cilat janë elementet në procesin zgjedhor që do prekim sistemin, do prekim financimin, e tjerë se ka formula nga më të ndryshmet, por thelbësore është që nuk mund të bëhet procesi reformës zgjedhore si kundër është bërë dhe mësot andra, po duke e parë në integritet, sepse afektoj njëra tjetrën qofte edhe ndryshime elementare në ligjin zgjedhor. Kjo gjë nuk është bërë. E njëjta gjë edhe në këtë komision, të bëjmë ne gjëra teknike, sepse kemi ekspert, por vullnetin politik e lëmë në fund. Pra, vazhdojmë të ripërsërisim gabime. Ndërkohë që ajo që është thelbësore është që palët të ulen me vullnet të qartë, të bien dakord të pranojmë partitë e tjera jashtë parlamentare, këtu se kanë fjalën për Partinë Demokratike dhe këta që kanë lënë mandatet, por flas partitë e tjera që s'kanë qenë në parlament, por megjithatë që nga zgjedhjet në zgjedhje janë rreth 500.000 vota që shpërndahen, nëse e mbani mend në një proces normal, jo në këtë të fundit, aplikojnë ose kandidojnë diku tek garojnë diku tek 65 parti, subjekte zgjedhore. Dhe duke hequr, po themi, 7 apo 10 parti që futen në parlament, 55 parti të tjera kanë diku tek 500.000 vota, që nuk janë pak në një total për 1.700.000 votos. Por këto shpërndahen dhe për hir të formulës e tjerë nuk përkthehen në mandate në parlament. Kështu që kjo pjesë ngelet e papërfaqësuar, ata kanë është domosdoshmëri që të merret ky kontribut për tyre. Jo vetëm nga, por rëndësishme është nga qarqet akademike, nga ekspertiza, nga shoqëria civile, e cila tashmë nuk është më shoqëria civile para 2 dekadave, por ka kapacitete të mbrojtura, të rritura, fal mbështetjes të partnerëve tanë ndërkombëtar, dhe pikërisht kjo është ngritja e kapaciteteve të shoqërisë civile dhe të ekspertizës jo politike, që në momente të tilla krize ti kundërvihen me ekspertizën e tyre, duke mbrojtur interesin qytetar dhe ti kundërvihen politikës apo dhe pushtetit. Kështu që nuk mund të shmanget kjo gjithëpërfshirë. Ata gjithmonë e kanë shmangur këtë pjesë dhe duan njësoj ta shmangin sërish. Sepse sërish duke ju referuar komisionit aktual, zotit Gjyknuri, po në të njëjtën mbledhje, kur u fol për pjesën e hapjes dhe diskutimit në shoqërinë civile, u tregua i prerë duke thënë që nëse kemi diçka me shoqërinë civile, do ta diskutojmë në një tryezë jashtë. Në fakt nuk është fare e shëndetshme, është ndryshe nga çdo lloj komisioni tjetër. Po i rikthehemi komisionit të 2012-s, i cili u bë i mbyllur. Madje para një jave ka pas një mbledhje të komisionit të reformës zgjedhore dhe Krik Albania, organizata që unë përfaqësoj, është edhe e akredituar në parlament si një nga organizatat që ndjek këtë komision, kërkoi të bëjë pjesë dhe nuk u ftua, përveç kësaj, ka kërkuar zyrtarisht të kemi planin e punës të këtij komisioni. Çfarë është bërë etj, nuk ka asnjë lloj transparence. Nuk ka asnjë lloj transparence, flas zyrtarisht. Në këtë pikë, unë ngri një pikë pyetje, me çfarë dokumenti po punohet? Dim në fakt vetëm që Partia Socialiste ka kërkuar që i gjithë procesi të jetë ndarë në 2 faza. Të gjitha janë të nivelit politik. Duke shmangur vetëm pjesën e periudhës nga maj i vitit 2019 dhe deri më sot, për cilën ne nuk kemi asnjë lloj informacioni, nga organizatat që e kanë ndjekur ka kërkuar të jetë prezent në komisione e tjerë, por nuk ka arritur të ketë një dokument zyrtar që të flasi qoftë për planin e punës, qoftë për çfarë po bëhet. Por duke u referuar komisionit parlamentar të ngritur për reformën zgjedhore, të ngritur që në tetor të vitit 2017, sepse është një njëjti komision, por që u ndryshua në strukturë e tjerë në maj të këtij viti, në prill më saktë të këtij viti, duke u referuar këtij komisioni, në atë kohë u bën një sër tryezash, ekspertizë huaj, ekspertizë brendshme, sigurisht pa e respektuar sërish gjithë përfshirjen në përmbajtje, sepse ligji i konsultimit publik nënkupton që nëse ne në atë kohë pjesë e koalicionit të vëzhguesve vendor dhe në emër të koalicionit të vëzhguesve vendor kemi çuar rreth 10 seksione, janë 180 rekomandime. Pra minimalisht sipas ligjit, nëse komisioni, çdo komision parlamentar, nëse refuzon, është i detyruar të kthejë dhe përgjigje pse.
Pra nuk bëhen show për të thënë që e diskutuam këtë me shoqërinë civile, me partitë politike dhe vendosim siç duam ne. Dhe deri në fund, deri në tetor të vitit 2018, pra një vit më parë, u pa që grupi i punës së Komisionit Reformës Zgjedhore nuk ishte asnjë produkt konkret. Diskutimi për draftin që u servir më vonë, 2-3 muaj më vonë në dhjetor të 2018 nga zoti Balla, ishte një draft i bërë nga 2 ekspertë të tjerë që sot janë ekspertë zyrtarisht të komisionit, por në atë kohë ishin 2 ekspertë pavarur. Po flasim për grup pune zyrtarisht apo për diskutime zyrtare që quhen dokumenta parlamentar dhe që rinë në arshivën e parlamentit, nuk ka asnjë gjë të tillë. Flitet madje sikur kam punuar të dyja palët. Nëse kam punuar underground, jo zyrtarisht. Ne kemi qenë aktorë që e kemi ndjekur. Dhe dihet që deri në momentin e fundit nuk ka asnjë produkt konkret final të dy palëve. Deri në flasim për periudhën deri në tetor 2018, pa ardhur te dorëzimi i mandateve. Kështu që nuk e di se të gjitha këto diskutime ku bazohen. Sepse një gjë është qasja politike dhe në diskutime politike sigurisht është valencë politike dhe kërkon diskutim nga palët politike, por nëse flitet për përmbajtje të punës së bërë deri tash, ose të procesit të ndjekur deri tash nga Komisioni i Reformës Zgjedhore, nuk ka as edhe një dokument të publikuar si kontribut qoftë i komisionit, qoftë edhe i konsultimeve të bëra deri më sot. Në momentin që Partia Demokratike mori pjesë në tryezën e organizuar nga OSBE-ja, erdhi me një platformë ndoshta, jo konkretisht për reformën zgjedhore, por për rrugën se si mund shkohet drejt saj, kërkoi ngritjen e një strukture të posaçme, ku të pranishëm të ishin dhe faktorë ndërkombëtar. Si e shihni këtë kërkesë? Partia Demokratike është në atë tryezë ka qenë e përfaqësuar si opozita e vendit. Dhe flitet për ato lloj opozite e cila është mandatuar në zgjedhjet e fundit parlamentare dhe nuk mund të anashkalohet kollaj. Sepse ajo që e emërton një opozit ka të bëjë me rezultatin e zgjedhjeve, pra një forcë politike, pra kë përfaqëson. Për sa i përket qasjes së tyre, sigurisht një qasje politike, është një nga alternativat që mund të diskutohet, ka dhe alternativat të tjera që mund të diskutohet. E rëndësishme është që pa përfshirë të gjitha forcat, jo thjesht opozitën e bashkuar, por të gjitha forcat politike, madje shoqërinë civile, median e tjerë se problematikat janë madhore. Pra gjithë kuadri ynë ligjor, kodi zgjedhor, ka krijuar precedent antiligjor. Kështu që duhen prekur të gjitha. Këtë nuk mund ta bëjë një forcë e vetme, as me ekspertët më të mirë. Kjo kërkon vullnet politik të gjithëpërfshirës. Kështu që ky është problemi i kësaj. Nuk është problemi se flitet thjesht për një element në gjithë piramidën e mekanizmave apo e procedurave që sigurojnë procesin zgjedhor. Flitet për ta ndryshuar rrënjësisht të gjithë procesin zgjedhor, sepse procesi i fundit i 30 qershorit dhe çfarë krijoi ka krijuar precedent, si kundër e thash, të rrezikshëm dhe antiligjor. Çfarë do të thotë që dhe këto ka ndodhur në qoftë me këtë Komision Qendror të Zgjedhjeve, qoftë më parshëm etj, në momente kur ligji ka të themi një dyanshmëri minimalisht, në sensin që mund të interpretohet, është i paqartë etj, një nga argumentet që mund të gjendet dhe që përbën edhe materialin edhe bazën ligjore janë dhe precedente krijuar nga komisionet e mëparshme. Dhe ka pasur vendimarrje të palishme të komisionit të KQZ-s, thjesht duke referuar vendimarrje si një komisionit të mëparshëm të zgjedhor, pra të KQZ-s së mëparshme. Megjithëse dhe ajo e palishme. Pra ne kemi tashmë këtë produkt që ka ardhur nga aplikimi i precedentëve. Dhe kjo ka ndodhur në KQZ, vendimarrje të palishme, jo ekstra ligjore, të palishme. Kujt i referoheni për këtë? Po ka disa vendimarrje që ne kemi publikuar, sepse ne kemi publikuar jo vetëm raporte nga 2011 dhe në vazhdim për proceset zgjedhore, por edhe për ecurinë institucionale e tjera. Bëhet fjalë ndoshta kryesisht për procesin zgjedhor të 30 qershorit. Jo, flas edhe më përpara. Por, domethënë ka pas një vendimarrje të palishme referuar tash se bazë ligjore s'kemi, si kundërshmar komisioni, po themi. Komisioni KQZ-s i zonjës Luzi, për mos të implikuar komisionin e tanishëm, ishte referuar vendimarrjes palishme të zotit Ristani, të
Komisionit Qendror. Pra, mbi bazën e precedentit. Të njëjtën gjë ka bërë dhe kolegji zgjedhor. E ka shkelur njëri i pari, duke marrë tagrin e gjykatës kushtetuese, duke marrë tagrin e ligjvënësit. Nëse këtu ka ndodhur çuditëra, duke e parë nga pikpamja e ekspertizës gjithë. Dhe me një precedent të krijuar në 2013 apo në 2015, risillet prapë 2017 tashmë si një normë ligjore. Të njëjtën gjë me çfarë ka ndodhur deri më sot, dhe ka disa fabula në procesin e 30 qershorit që vëngjishtin dhe tregojnë për një mos funksionalitet serioz të institucioneve kundrejt ligjit. Kështu që nga kjo pikpamje reforma zgjedhore duhet të jetë e thellë, e plot, e parë në integral, por kërkon domosdoshmërisht të gjitha palët. Çdo diskutim tjetër është humbje kohe, është radikalizim situate, e cila çon dhe në radikalizim shoqëror akoma dhe më tej. Në fakt, duke parë gjitha këto problematika edhe mungesë të gjithëpërfshirjes në të njëjtën kohë, a mendoni se vërtet do rrezikohet fati i kësaj reforme, duke qenë se Partia Demokratike refuzon në fakt që të bëhet pjesë? Opozita parlamentare kërkon ndryshim sistemi, nuk bie dakord me kërkesën e Partisë Socialiste. Si mund të realizohet në fakt e gjithë kjo reformë me gjitha këto kontradikta që përmban brenda saj? Për të gjithë elementet që ju përmendët, ka diskutime nga më të ndryshmet, ka qasje, ka zgjidhje, por e rëndësishme është që qasja të jetë integrale. Pra nuk mund të bëhet qasje me element të caktuar të procesit dhe të thuhet që u zgjidh puna. Në qasjen tonë, ajo që ne kemi propozuar, është që së pari të përcaktohet qartë mënyra e funksionimit të komisionit, pra që është në nivelin politik të gjës. E kemi propozuar këtë edhe në shkurt të vitit 2018, sa po komisioni filloi punën, zyrtarisht dhe na ftoi, por kjo u prit nga të gjithë, nga Partia Socialiste, por edhe nga PD-ja në atë kohë antarët të komisionit, u prit me menefregizëm një dhe me një lloj agresiviteti, që kush jeni ju që do na mësoni ne si punohet. Por ja ku erdhëm sot, duke e paralajmëruar. Pse? Sepse nuk ishte se po shpiknim në rrotën, por ishin precedent të krijuar më parë. Dhe bota e zhvilluar demokratike ka mënyrat se si nuk ka nevojë të ridimensionojmë ne dhe të rishpikim ne mënyra se si të merremi vesh apo të zgjidhim një çështje kur ka vullnet. Kështu që nga kjo pikpamje është mënyra si do funksionojë komisioni. Çfarë thotë, ky komision duhet që të sigurojë marrjen e gjithë kontributeve dhe kthimin e përgjigjes dhe të ndajë në radhë të parë vullnetin politik, jo teknik. Sepse ekspertizat teknike janë pafund. Është vullneti politik ai që bën jo vetëm fokusimin në elementet e caktuar, por siguron dhe zhvillimin deri në fund, sepse vullneti politik është ai që do ta miratojë në parlament. Pavarësisht se çfarë thonë ekspertët. Dhe mbasi kemi vullnetin politik, ekspertët hyjnë në detaje dhe përqasin problematikat, problemet e mundshme etj. Pra, e para është kjo, gjithëpërfshirja dhe vullneti politik. E dyta kërkon mekanizma të cilët që ta sigurojnë këtë. Pra nuk mund të luhet më me premtime që na i kanë dhënë edhe liderët më të mëdhenj. Në konferencën e 2016-s, që ne kemi bërë për korrupsionin zgjedhor, në atë kohë, në emër të koalicionit të vëzhguesve vendor, kanë qenë të gjithë liderët politike, pranuan pjesën e korrupsionit zgjedhor, u angazhuan që do të kishim reformë zgjedhore, deri më sot se kemi. Pra nuk duhet të mbetemi këtu, por duhet të mbetemi, duhet i besojmë procedurës dhe mekanizmat të cilët sigurojnë pjesëmarrjen e këtyre aktorëve. Pra dhe të shoqërisë civile dhe të aktorëve të tjerë jashtë politik që të imponojnë procesin e reformës dhe të rrisin transparencën maksimale. Pastaj, elementë të tjerë që mund të sigurohen dhe që ne kemi krijuar dhe sërish në nivel politik është që duke parë problematikat e mëdha dhe pafund që ne kemi krijuar, duke parë domosdoshmërinë, duke parë mungesën e kohës etj, ne kemi propozuar që Komisioni i Reformës Zgjedhore të kthehet nga një komision i posaçëm ad hoc në një komision të përhershëm parlamentar për çështje zgjedhore, duke adresuar problemet më madhore që janë për momentin, problemet që lidhen me administratën, problemet që lidhen me partitë politike, problemet që lidhen me financimin e partive politike, që është nga problemet madhore, se çfarë përfaqësojnë këto parti dhe nga ushqejnë këto parti dhe që nuk ka fare transparencë, dhe pastaj për të adresuar për procesin zgjedhor të radhës. Pastaj, në momentin që kalon procesi zgjedhor, ka element të tjerë sa të duash procesi zgjedhore që mund të merret Komisioni i Reformës, Komisioni për çështjet zgjedhore, Komisioni i përhershëm parlamentar. Mund të merret me mekanizmat se si qytetari të vëj të drejtën e vet për të mos u thirrur
në votime 1 në 4 vjetë. Por për ta testuar çdo ditë, pra, po themi për demokracinë direkte dhe mekanizmat e tjerë. Përpos të gjitha propozimeve në fakt që keni për reformën zgjedhore, unë kam edhe një pyetje të fundit që lidhet me sistemin. Sipas jush, si eksperti çështjeve zgjedhore, a kemi vërtet probleme me sistemin në Shqipëri dhe cili do të ishte ndoshta i duhuri për demokracinë e brisht që kemi në vend? Të them të drejtën, qasjat e sistemeve janë të ndryshme, nuk ka sistem perfekt. Por sistemi ndërtohet, mbi bazën e sistemi ndërtohet gjithë piramida që të siguroj këtë që sapo tham, në mënyrë që të kemi një përfaqësim të drejt për drejt, pra të vullnetit qytetar, dhe të kemi të njëjtin peshë të votës. Pra sekundën një qytetar voton në zonën më të thellë të këtij vendi, ai dhe ai që është në mes të kryeqytetit, pesha e votës të jetë e njëjtë, pavarësisht se nga voton. Dhe nga kjo pikpamje, një nga sistemet që ne kemi propozuar që në reformën e 2012, ka qenë ajo që sot gjithë pranohet, që është sistemi me listat e hapura, me një zonë zgjedhore, proporcional, kombëtar, etj., që ndihmon edhe në shtensionimin e situatës politike, etj. Por ka një problem tjetër që më bën të jem skeptik. Ne kemi ecur gjithmonë nga një provë në një provë tjetër, pa e lënë të piqet edhe për ta adresuar. Asnjëherë nuk kemi lënë dhe kushtetutën, KQZ nuk e lam që sot KQZ-a do të ishte më e mira nga ajo e parashikuara, ndërinstitucionale e parashikuar në 98-ën. Por ne nuk e lam të piqej, e hoqëm fare. Edhe në këtë moment, kemi këtë lloj sistemi, kur themi që hajde të bëjmë reformë zgjedhore, nuk kuptohet që me këtë lloj sistemi ne të sigurojmë gjithë mangësitë që krijon ai sistem. Edhe këtë se bëm, po tani po do e ndrojmë prapë. Pyetja tjetër është që nëse ne do harim në një mënyrë që kur kemi sot mos zbatim ligji në nivele, do ta egzageroja të thosha madhore, por realisht të konsiderueshme dhe shumë shqetësuese. Mos funksionim institucionesh, mos funksionim të partive politike, mungesë transparencë etj. Në të gjitha këto pikpamje, në momentin që këto të gjitha do të funksionojnë demokratikisht, a do të arrijë partia politike të përmbledhë këto vullnete? Apo mos është më mirë që tashmë që e ka përgjegjësinë lideri dhe e kemi përgjegjësinë të ushtrojmë presionin me këta? Kështu që ka nevojë të diskutohet për këtë dhe nuk mund të thuhet një. Zoti Gogo, faleminderit që ishit në Ora News. Ju faleminderit juve.